Dumo, që të shumë Ramazan? Ai mirë me nis të shtënë. Koha e shku, edhe pse do të 5 do të shku punë mirë, mirë. E shku. E tash ti, marrë me thonë, s'po moj ti të shkojnë, ku e freskë, super, Ramazan ma të mirë. Po, valla, po, valla. Ej, një me, Artoni me në ka unë të shka sot të darkën e pare, mo të se kom pare. Ah, ka sharu borxhi shumë bai. Ja, be, Artoni, një be ka pos punë të nuk u kun keq. Po, daj, s'ka pas ku me di se çka, ma sa për me jetu një jetë normale, mirë bo konën, çka ka? A, ta thini si në thini, valla. Jo, be, jo, ik, ik, ik se edhe Ramazan që janë nisme në shtim që na, ik. Shko, Kena mëre. Shko do të një majtë, shak i ke pos. Dhe be dëlla mos janë mos e mos ja pas ka nis borxhi kam ja nis mos se këne pare se ja nis edhe ne vesh tash mos e ne më na lip se nik ik se di vetin ku e kam unë. Ah, mos ja pas ka nis ashtu ai. O, vallaj shok, që shë për thamë, me be, ku bo, mo, pa jam këtë të keq. Ja. Driton, jep me dorën tonë mos e ne merr me 100.000 probleme. Ik vlla. Për pravoj, Ik, s'po, vlla. flas. Allah hajrin ja dhash, s'di çka të thosh. S'jam një marë mati me qatë dostin tem, se kom thirra së Ramazanin m'ja uru as kur gjo. Hajde me Driton, hajde mos si kur pikësh një sahat. Ka dalë se kjo lojë është. Aj, po, ki kush e të më por zot, që. A so mirë, be. Qa kesh tash? Jo, se qenë, që. Ja, kënë Ramazan gjithë marak gjumin e ka pos me flejt te në vakt iftarit. S'pja prishi gjumin ma shumë heq. Një me edhe drejturin se kom thirë mëti. Ta thirë edhe ta veti që i ka punë të sha të bëma. S'jam një me këtë dosta mëti dhonë. Edhe këshere ka në të thirë tash? Tash se, por zotën të tjë të thirë. Ki so mirë, be, ki ka me në zorë shtu. Ha? Ma e men se ki ka me në zorë. A po s'ka Mos e qelë, pare? mos e qelë, mos e qelë. Jo, pa qenë. Mos e qelë. O, s'ky s'ma qelka. Këta më duket. Edhe njerëz pa gojle, be s'kam faj. Zoti e dhosht hajrën se fjetë në pikë ditës. Ua, dhe nësë, dhe qa pasë? Nuk jam edhe bash ngoshtë bash keq. Po me be, kum bo mo, kojt. As sarton, as kojt se... O, Driton, Me pare tem, po më del po problem. vlla, po qa ti do shta me dalë dhone? Jep ati mos kthe, jep ati mos kthe, jep ati... Ma vlla ti, shok ama. Po prishish me këtë do jam, këshe me bo mire, po bën ma keq. Po jo, be vlla, çfarë ti? Hajde. Bravo. O Allah, mos më korit me borxhlitë që i kam. Edhe rujma ftyrën e ndershme që jam mundu sipas urdhrave tua gjithmonë kam vepru. Alo, o Arta, po qysh je be vlla? Po a ki kohë me dalë pak që aty ku e kom ble tokën te malla jote aty? Po, po. Hajde vlla. Hajde ljo, çka të shihmi aty, po shpejt ko jam aty unë. Po, po, ta bena një muhabet, ta bena mundësisht. Hajde vlla. Qe tash unë po dal, sa ora jam aty. Hajde, hajde, hajde. O, kishi. O, po ku je? A je si? Qysh je? A je mirë? Në mra. Ma mujtë, e? Që ka dole? E kishi më thirre, thash. Valla, Kjo është nejtë e dola, me njëherë se. Po, drejtën të kallzoj thirra, më deshte për qatë venin që e ki, që ty Atje Po bash anej, po bash anej, po di për punë të hajrit erdha valla të kallzoj, edhe unë m'u gëzu edhe ti m'u gëzu, di. Hajr për të dytë. Po, po valla, po për qëtë që e kum ble unë këtë 4-5 hektare kum marrë, nashta e di, e ki haberin. Po, po, veç shyqyr që ta ka mundësu Zoti, e ishalla e gëzon. Amin, amin, vlla, po, është një punë, është që menoj që për të dy të hajrë është, a kupton? Qatë pjesën ku e ki ti qaty. Po, po, këtë për skejt Po, rrugës a, për mu është shumë e vlefshme edhe pse është e vogël. Po, Mirë po ma çelën shumë udhën, që fabrika jam tu drejt qëtu, e tu më bëj hymje pik nena me dorë ta nena. Po, po, kishi, po, po, ne jo që e shfrytëzoj ku me ditë sa shumë, se edhe është e vogël ajo, po. E di, unë e di që sa, sa kushton ajo, edhe ti vetë e din besa. Vallaj ta paguj 200.000 euro t'ja për ato. Po, kishi, po. Edhe pse ti vetë e din, nuk ban ma shumë se 7-8.000, 10.000. Ama, unë tash nëse S'muj me bo atë plani që e pata në plan, me bo hyrje tani dale, duhet fabrikën me ndreq knena, ka me më qelë shumë punë ka me më qelë, di, mundësisht normalisht, edhe ty të konvenon, edhe mu ka me më konvenon. O, kishi, po nuk jam mësu be une me shit, edhe po tutna be t'hin hak. Jo, be vlla, çfarë haki, vallaj, bilaj, Sa ta çelsh gojën, unë jam në gjendje me ta pagujt, vallaj. Kishi, nëse unë nuk të hin hak, për hajr na koft. Po, hajr paç, E ti veç ishalla e gëzon. Në hak nuk më hin, unë vetë ja thash çmimin. Nesër me mëngjes shkojna te noteri e nënshkrujmë edhe paret i ki kesh i ki, vlla. Ishalla e sheh hajrin. Amin, edhe ti ishalla ja shef hajrin. Punë ma marë. Amin, amin, faleminderit shumë. U, hajde tu. E be qka u? Ha be tu. Hazve mos fal pali. Hazve ku ka ka që kartonit 200 mere me i pas. More pasha zotin, njoni që dëshke atë tokën që e ka, ishtë ndreq një fabrika aty nga. Edhe ai pranore se fabrikës kish shku i kish thënë atina, vlla, a ma shet mu tokën që të vogël, veç sa për dalim dorë. Kish thënë sa dush tjera, edhe kish thënë 200 mijë. Pasha zotin. Thërë telefon vetë? Valla po djalosho. Thërë, thërë. Është I bravo i kofti, valla po. Të së ndua po. Le ta provojnë. Ose nëse një zatë. Se... Jeseninja, ka ba parë, Valla ku. Valla po më gëzove. Ej, bravo be. E ka merituar. Prove? Ti çka të fol? Je be mu gjetë ma qelar tu. Goce, goce, pa, goce. Ha? A të sigru? Se qela? Ja. Ka në punë, sigurisht, ka në punë shtë. Pa s'ka po pare, mo. Ha? Më si ka lipa i më herës, më si s'vëqin telefonin të shka. Si di më ka lim ndoshta në herë, po ja jam kon me punë, ja se një kom qenë ndoshta ma. Ja be, se ka, ja be. Bismillahi Rahmani Rahim. Feja islame në parimet e saja dëshiron që shoqëria, njerëzit të duhen njëri me tjetrin në baza të fejës dhe të kenë një shoqëri të shëndoshë e cila është e lidhur për hir të Allahut Fuqiplotë në baza të moralit, në baza të fejës e jo në çështje të kësaj bote ose për interese të ndryshme të cilët i bashkojnë dhe për një kohë shumë të shkurtë edhe i ndajnë njerëzit. Vetë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kur i frymëzonte, i mësonte dhe i edukonte shokët e vet, e kishte për parim që të duhen në baza të shëndosha fetare edhe morale. Këtë më së mirti e tregon edhe Sa'd ibn Mu'adh, një shok i Pejgamberit alejhi selam, i cili kur e pranoi Islamin kishte një shoqëri të gjerë në injorancë para Islamit. Dhe hapin e parë që e mori ky person, iu drejtua shokëve të vet që i kishte, Nëse më doni me sinqeritet dhe më keni pas shok të ngushtë, pa interes të kësaj bote, unë ju kisha ftu që të gjithë juve të e pranoni Islamin dhe të ktheheni tek Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem. Atëherë me këtë hap ata shokët iu përgjigjën pozitivisht dhe të gjithë ata u kthyen së bashku me Sa'd ibn Mu'adhin dhe e përqafuan Islamin. Këtu i tregoi mjaft qartë shokëve të vet se sinqeritetin që e kishin të kaluarën donin ta vazhdonin edhe në Islam edhe më tutje. Po ashtu kemi shumë fakte nga thëniet profetike të Muhamedit sallallahu alejhi ve sellem se shoqëria duhet të jetë e çiltërt, e pastërt, e sinqertë dhe në baza të fejës dhe të moralit. Këtë e tregon më së miri hadithi ku thotë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk ka besuar askush prej jush përderisa të e don për vete, të e don për të tjerët atë që e don edhe për vete. Kjo ishte një maksimë e fuqishme që ia drejtoi gjithë shoqërisë tonë e në veçanti rinisë dhe atyre të cilët e duan njëri-tjetrin që ajo dashuri dhe ajo shoqëri të jetë pa interes, por të jetë me në baza të shëndosha fetare edhe morale. Mund ta ilustrojmë dashurinë e sinqertë me një shembull që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ia tha shokëve të vet nga gjeneratat e kaluara. Enne rajulan zare akhan lehu fi qaryatin ukhra. Një person kishte marrë rrugë të gjatë për ta vizituar një shok të tij që e donte nga sinqeriteti dhe që nuk i bashkonte çështja e kësaj bote apo ndonjë interes tjetër. Dhe fa arsada Allahu lehu fi mudrajatihi meleken. Gjatë rrugëtimit, Allahu xheleshanuhu e dërgoi një melek i cili e përcillte edhe e ruante këtë person. Dhe pa mrri deri tek vizita apo shtëpia e shokut të tij, atëherë në formë të njeriut iu paraqit meleku dhe i tha ejne turid. Tha ku je tu shkue, çka dëshiron? Thotë jam duke shku me vizitu një vëlla timin, thotë të cilin thotë e kam shok nga shpirti dhe nga zemra. Thotë po çfarë interesi të lidh me ta? Ky i përgjigjet, Nuk kam kurrnjëfarë interesi ndaj tij, thot ahbebtuhu lillah, thot e du për hir të Allahut edhe jam duke e vizitu për hir të Allahut. Atëherë meleku i tregon, thot ene resulu min Allah, thot unë jam një i dërguar i Allahut, jam një melek që Allahu më ka tre, më ka dërguar deri tek ti për ta dhënë një porosi. Atë person që ti e don për hir të Allahut, fe ehabba Allahu lek, edhe Allahu ty të don. Do të thotë u fitu dashuria e Allahut fuqiplot nga ngase ai kishte edhe dashuri ndaj të sinqertë ndaj shokut të vet apo ndaj kolegut të vet. Po ashtu Musa el-Eshariu radiallahu anhu e citon një hadith pejgamberit alayhis salam që thotë inna lillahi abiden lejsu bishuhada wala awliya wala anbiya. Thotë tek Allahu janë disa rob, disa njerëz të cilët as nuk janë evlija e as nuk janë dëshmor e as nuk janë pejgamber. Yaghbituhumul anbiya'u wash-shuhada'u min manazilihim wa muqarrabihim wa maq'adihim ila Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah. Mirëpo, ata njerëz i xhelozojnë edhe pejgamberët, edhe dëshmorët për nga afërsia që kanë te Zoti dhe për nga pozita e lartë që gëzojnë te Zoti. Dhe qile men hum ja Rasul Allah leallena nuhibbuhum. O i dërguari i Allahut, na trego kush janë ata se ne ndoshta do t'i duajmë edhe ne ata njerëz. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, "Humul ledhine tehabu bi nurillah min ghayri nesebin wala arhamin." Tha janë ata njerëz që duan njëri tjetrin me sinqeritet për hir të Allahut, me nurin e Allahut, pa qenë as farefis, as lidhje të gjakut e as lidhje të miqësisë, por e dojnë njëri tjetrin vetëm për hir të Allahut. Dhe ky shembull tregon mjaft se ata njerëz të cilët e dojnë njëri tjetrin vetëm për hir të Allahut xheleshanuhu do të gëzojnë privilegje të larta dhe do të kenë një afërsi të madhe edhe në ditën e gjykimit tek Allahu xheleshanuhu. Po ashtu çështja e shoqërimit është shumë me ndikim tek njerëzit, ngase pejgamberi alayhis salam tha el mar'u Ala dini khalilihi, fandhur men yukhalil, Personi tha është në fejen e shokut të vet. Keni kujdes kënd po e bëni shok. Pra, shoqëria, shoku len ndikim të madh, ka një influencë tek personi se ka po e orienton jetën e tij edhe punët e tij. Nëse është shoqëria e ndershme e çiltërt edhe e mirë, normal që edhe personi do të jetë i mirë. Siç themi ajo fjala popullore, trimi i mirë me shumë shokë dhe ne duhet të zgjedhmi shoqërinë pozitive e cila na drejton nga e mira dhe na drejton nga udhëzimi. Shpesh ndodh që njerëzit Kur kanë interese ose janë të lidhura me çështje të interesit të kësaj bote, ajo nuk do të zgjatë. Dhe në momentin kur ata shkëputen, fillojnë edhe të flasin kundër njëri-tjetrit. Po ashtu fillojnë edhe të shpifin, fillojnë t'i mohojnë edhe vlerat e mira që i kanë pas, për arsye se bjen interesi edhe bjen shoqërimi i drejtë. Dhe në këtë rast personi i cili shkëputet nga shoqëria duhet të ketë kujdes se të e ruan gjuhën e tij dhe të e ruan edhe të mos flet për të kaluarën dhe për gjërat intime. Sa për kështu kemi edhe një rast specifik të Jusufit alayhis salam, i cili kur e pa se shoqëria është dobësu shumë, është e ligë, ka fillu amoraliteti me të madhe të përhapet edhe shpifjet tha. Es-sixhnu ehabbu ilejje mimma jed'uneni, tha, burgu, izolimi, është më i dashur për mua sesa, thotë, shoqëria e pamoralshme. Këto është një mesazh i fuqishëm se njerëzit e mençur nganjëherë duhet të jetojnë më mirë të izolum se me shoqëri të keqe. Dhe izolimi nganjëherë e ka atë shijen e vet, e sidomos i mençuri mund të e shijon. ngase mund të i shërben edhe për meditim, edhe për ringjallje të mendimeve të tij, por edhe për një ndryshim pozitiv në jetën e tij. Dhe në fund krejt, pejgamberi alayhis salam tregoi se personi i cili është i fuqishëm është ai i cili e përmban ose e zotëron vetveten e vet. Aty është fuqia e madhe. Tha pejgamberi alayhis salam, Lejse esh-shedidu bis-sur'a, innema esh-shedidu elledhi jemliku nefsehu fil ghadabi. Thotë, nuk është i fuqishëm ai i cili e mposht kandidatin tjetër, por i fuqishëm është ai i cili e zotëron vetveten kur është i hidhëruar. Dhe pra fuqia kryesore qenka që ne ta zotërojmë vetveten dhe të mos jemi prej atyre të cilët e shprehim atë urrejtjen, mllefin edhe hidhërimin.